tjetra se mund jemi sakt. Egoizëm, po, ajo ashtu quhet. Tani ju keni punuar, e thatë vetë, keni punuar me të dy kryeministrat, edhe me Nanën dhe me Berishën. Cila ka qenë vështirësia kryesore të punoje me Nanën dhe më pas me Berishën? Si, si. Vështirësia kryesore. Jo, puna thash, to që unë qikur mërë dhe tyrë, ose më thë qikur propozuan, që më thirën, më thënë propozuan që unë dhe kandidaturën për Presidentë e Republike, i thash, dy fjallë. I falderova, sigurisht, se është ndjerë për mua, i janë kërë shtetit, por i thash, unë kam një formim, profesional, kam edhe një edukat familjare, që unë s'përdojnë në ndryhë dhe punë mija. Edhe ju s'do të ndryhë dhe shë. Pikrisht, ma pranuan, më thëmë, këtë qofë me heshtë, qofë duke thënë që e morë mesajin, por në fakt duke zbatuan. Do thëmë, prapë kërkonin të ndryhëni, me ndryhë indirekte, sigurisht. Indirekte. Edhe kjo kryon problematikë. Të dy? Të dy, të dy. Më i zhvilluar ishte Berisha. Më i zhvilluar? Po. Pse? Edhe, pikërisht, pa të malin për shumë, pa të një përplasin për në brigjës së më dijet. Po. Shko, unë, edhe unë kisha mendimet e mija për në brigjës. Por, kur grijët kërë ministri thotë që kërë duke është për të punë, duke ta eqim, kjo nuk është ditur e dijet. Kushtetuta këtë drejtja e Presidentit Republikës. Atëherë që ose ti do të ndryshë pa biseduar paraprakisht me mua, se bisedo u bënë më vonë, do. A do e thonë mas pilafit aty e bisedo. Atëherë të lutëm shumë. Atëherë ku është nërë e pushtetër? Se pikërisht demokracia është mështetër dhe nërë e pushtetër. Kjo është guri themeltar i procesit demokratik të një vëndi. Se dim, e ajde e dim shumë mjebides, si ishim, ju këndi gjenë të rizë, si dini gjë, pa e këndi gjurë nga prini të uaj, po, unë për shumë di shumë mirë. E kam e dim kërë rizë dim shumë gjera. Dhe, pikrisht, ne nuk donim, unë, nuk doja ma që ajo rrugë të vazhdojnë, po, vendosëm të në të demokrasin, a ta të bëjmë, po ta bëjmë si shumë bëjmë. Po ta bëjmë si duhet, po. Pikrisht, këtu, mi po, nevoja për të pasur në dorë gjitha. Në dorë të gjitha, po, ajo që shpikua të pas. Ajo, si të shë, vazhdojnë të, si të shë, mbante pengë për t'i kanë tanë. Edhe mbante pengë dhe sotë. Dhe i mbante pengë, edhe sotë e kësaj dite.